Deri shumë. Atëherë pa humbur kohë, ne do fillojmë ta shpjegojmë, ta elaborojmë, do më thonë, islamin në Sicili. Para se me fillu me shpjegu, do më thonë, si erdhen muslimanët në Sicili, ne mas pari duhet me e po kuptimin e fjallës Sicili. Janë, do më thonë, katër mendime që filozofët të ndryshëm dhe gjuhëtarë të ndryshëm i kanë dhënë për fjallën Sicili. Mendimi i parë është i gramatikanit latin, Marco Terezio Varrone, i cili thotë se emri Sicili rrjedh nga fjala latine sica, që do të thotë kos. Prandaj, Sicilia do të thotë vendi kositësve. Këtë emër e kanë marrë, do më thonë, Sicilia, për shkak se si pas Romakve të vjetër, Sicilia është konsideru si një vend, si një hambar i drifit, ku mbajtë të tërë perandëria nga drithi që është prodhu në Sicili. Po ashtu janë edhe dy mendime në gjuhën greke, ku bizantinët e vjetër thonin se fjala Sicili rrjedh nga dy fjalët greke, Sike dhe Elaja, që tregonte për dy prodhimet kryesore që u bënin në ishull, që ishin fiqi edhe ulliri. Po ashtu është edhe një mendim tjetër në gjuhën greke, që thuhet se fjala Sicili rrjedh nga fjala nga dy fjalët sikus, që do të thotë kungulli, edhe sike, që do të thotë fiqi. Dy është përdorur për dy fruta që rriten shpejt, prandaj emri Sicili do të thotë edhe vendi i prodhimit ose ishulli prodhues. Po ashtu është një mendim tjetër për shkak se emri Sicili është përdorur para Romakve, para se të vinin Romak në Sicili. Atëherë thuhet se fjala Sicili vjen nga fjala indo-germanike, sike, që do të thotë domethënë zgjerim apo rritje. Për shkak të pozitës strategjike të cilën e ka dhe kishte Sicilia si vend qendror në Mesdhe, prandaj edhe Sicilia e ka një histori të bujshme dhe të madhe. Në fillim të shekullit të 9, para erës së re, Sicilia ka qenë e banuar nga kolonitë fenikase dhe greke, ku thuhet se ishin rreth 4 koloni fenikase dhe disa greke. Po ashtu rreth shekullit të 9 para erës së re, në ishullin Sicili banonin grekët e lashtë, por filluan që të pushtonin Sicilin edhe Kartagjenasit, të cilët vinin nga Afrika Veriore. Prandaj këta patën një betejë të ashpër për Sirakuzën dhe kështu. Në fund, do më thonë, në Sicili janë të njohura edhe pjesëmarrja e luftrave punike që ka ndodhur në Sicili ndërmjet Kartagjenasve dhe Romakëve të vjetër. Derisa, do më thonë, lufta vazhdojnë të ndërmjet Kartagjenasve dhe Romakëve, derisa Sicilia u inkorporua si pjesë e Republikës e më vonë edhe si pjesë e perandorisë romake. Në shekullin e 5 pas erës së re, Sicilia filloi të romanizohej dhe të krishterizohej pas rreth 700 viteve nën dominimin e Romak. Po ashtu, me rënien e perandorisë romake të perëndimit, fiset barbare të ostrogotëve dhe vandalëve e pushtuan Sicilinë. Do më thonë, kjo ndodhi pas pushtimeve të shumicës e Italisë që u bën nga ana e Theodoriku të Madh në vitin 488. Para se me dalë, do më thonë, tek ana e muslimanëve, para se ta merrnin Sicilinë, në vitin 585, si që thamë, perandori Justiniani I e ripushtën Sicilinë nga ana e Ostrogotëve dhe Vandalëve, por tashti Justiniani pare pushtoi Sicilinë në emër të perandorisë romake të lindjes, që u hiqej nga kryeqyteti Konstantinopoja. Tentimet e para për të marrë, do të thonë, Sicilin nga ana muslimanëve kanë filluar që në kohën e halifit Omer,
por ato tentime ishin më shumë si për të par disa inkurzicione, do më thonë, në drejt Sicilisë, për të par gjendjen e ishullit, sa është fuqia tyre, por nuk merreshin do një invazion serios për ta marrë ishullin. Rrëth vitit 700, do më thonë, ishulli i Pantelleria u shlirua nga muslimanët dhe ishte vetëm përqare ndërmjet muslimanëve që e pamundësoj marjen e këti ishulli. Do më thonë përflasim në kohën kur muslimanët nga Afrika Veriore të ndonin të menin edhe Endelusin, ku e marrin në vitin 709. Pashtu, përshkak se nuk mund të shliruan Sicilin, me marrin e Pantellerias, musliman nga Afrika Veriore, apo Aglebite, dinastia Aglebite, cila ishte në fuqi atëre, bëri një marveshje trektare ku do t'i mundsoj muslimanët të bënin trekti nga Afrika Veriore me Sicilin. Po ashtu ishte edhe një, dërsa tentimi parë serios për ta marrë ishullin, ndodhi në vitin 714, kur një princ me emrin Habib, i cili vente nga veriu e Afrikës, në vitin 714, bëri rrëth 728 sulme, edhe me sukses mori Sirakuzën. Po edhaj ishte, dhe më thonë, i gatshëm të merte të tërë ishullin, por plasi një revolt e berberëve në Afrikën e Veriut dhe kjo detyrua që të rikthejnë në Tunis. Një sulm i dytë ndodhi, do më thonë, serios në vitin 752 për ta marë qytetin, por do më thonë, por në këtë ko nuk mundi, do më thonë, të ndodhte sulmi i sukseshëm, për shkak të se u dëft të kthejë në Tunis, do më thonë, komandanti i ushtrisë. Për të dalë, do më thonë, të spjegimi i ngjarjeve që quan në pushtimin e në shlirimin, fakt, të Sicilisë nga ana muslimanëve, do të përmendë, do më thonë, viti 826. Në vitin 826, do më thonë, një komandant i flotës bizantine në Sicili, i cili e kishte emrin Eufemius, e detyron një murgesh që të martohej me të. Me të marë, kur dihet do më thonë se murgeshat nuk martohen, ky e kishte martuar me zërë, me të marë vesh lajmin perandori bizantin Michel i dytë, e urdhëron generalin kryesor të ushtrisë bizantine në Sicili, Konstantinin, që t'jep të fund kësaj martese dhe që t'a vreste Konstantinin. Por çfarë ndodhi, në vend se Konstantinit e vret Eufemiusin, Eufemius e vret Konstantinin dhe e rrethën, dhe me thonë, Sirakusën. Por në fund në poshtet dhe ky detyrohet të largohej nga Sicilia dhe të shkonte në veriun e Afrikës, në Kairouan, i cili ishte kryeqyteti i dinastisë së Aglebedve. Për të vazhduar më tutje, më duhet të spjegoj dinastinë Aglebite çfarë është. Për të spjeguar dinastinë Aglebite, më duhet të rikthehem te një gjarje në kohën e profetit Muhammed. Në kohën e profetit Muhammed ishte një shok i profetit Muhammed me emrin Abdurrahman ibn Sa'd ibn Abi Sar. Ai, domethënë, ishte një nga shokët e pejgamberit islam, i cili edhe bënte shkrimin e atë që thoshte pejgamberi islam, por ky gjatë periudhës së aty në luftrave, ku dolën një pjesë e muslimanëve e lanë fenë dhe u bënë renegatë, edhe ky u bën njërin nga ta. Dhe me çlirimin e Mekës, do të thonë, pejgamberi alayhis salam i kishte falur të gjithë ata të cilët armiqtë e tij, përveç tre personave. Njëri prej tyre ishte Ikrime ibn Ebi Gjehel, i cili u detyrua të shkonte në Bahrein, e më pas taj të ktheje dhe të kërkon të falje pejgamberi islam, dhe pejgamberi islam në fund e fali, Ikrime ibn Ebu Gjehel në fund përfundoj radë shmurë, dhe më thonë, gjatë invazionit për qlirim në Siris, dërsa Abdurrahman ibn Sad u detyrua Othmani radiolanu që ta shpëtën të Abdurrahman i bën Sadin, përshkak se i kishtë të familjes, dhe qëfar është e rëndësishme nga kënjeri, kjo është personi cili
u bë në kohën e Othmanit pasusi Amer ibn Asit në Egjipt, edhe ky e shliroi Ifrikien, Afrikën Veriore, dhe e themeloi domthon kryeqytet së bashku me Ukba ibn Nafia, i cili kishte kliruar Maghribin, e themeluan kryeqytet Kairouanin. Me kalimin e viteve, domthon, u themelua dinastia e Aglebitëve. Kjo dinasti njihet ndryshe edhe si Banu al-Agleb, që do të thotë edhe kishte në domenin e vet Afrikën Veriore apo provincën e quajtur Ifrikie, që përbënte Tunizin, Algjerin lindore, si dhe Tripolitanin në Libi. Kjo dinasti ishte në fuqi nga viti 800 dhe në vitin 909. Aglebitët ishin subjekt nominal, do më thonë e njihnin fuqinë e kalifatit Abbasit në Bagdad, por do më thonë de jure ishin të mvarën nga kalifati, por de facto ishin të dinastie pa mvarën. Këta themeluan, do më thonë, kryeqytetin e tyre në Kairouan, e kishtin kryeqytetin e tyre. Themeluesi i kësaj dinastie, këta i kishin do më thonë 11 emir, themeluesi i kësaj dinastie ishte Ibrahim al-Aghlab, nga vitit 800 dhe vitin 812, dërsa njëri nga emirët tjerë kryesor të kësaj dinastie ishte Ziyad at-Tallahni, ai i cili është shkaktar për shlirimin e Sicilisë. Atëherë do kthehem domethënë aty ku e lëm tek pjesa e shlirimit të Sicilisë. Thamë se Eufemius shkoi në Afrikën e Veriut për të kërkuar ndihmë nga ana e Ziyad at-Tallahni, i cili ishte udhëheqës si i aglebitëve në Tunis. Ky i tha Ziyad at-Tallahut se unë kërkoj nga ti që ta marrësh udhëheqësinë e Sicilisë me kusht që mua bën komandant të u flotës tënde, si dhe më ofrën siguri. Ziyad at-Tallahu i tha se marrveshja ishte që Eufemiusi të bëj udhëheqës i Sicilisë, ndërsa ky në këmbim të çlirimit që forcës që pja ofrën të Ziyad at-Tallahu, ky në këmbim do t'i pagunte tribute aglebitëve. Dhe kështu, për të çliruar Sicilinë, ju besua, do më thonë, kësa ekspedite, një personi të quajtur Kadi Asad ibn al-Furat. Ky kishte 70 vjet dhe ai u nis, domethënë, me 10.000 ushtar, 700 kalorës dhe 100 anije. Ky, domethënë, Eufemiusi, bashkëpunim, domethënë, me përkraje të muslimanëve, zbarkua në vendin Mazara del Vallo, ku u zhvillua dhe betejë e parë kundër trupave lojale të Bizantit. Kjo betejë u zhvillua me 15 korrik 827, që rezultoi me fitoren e Aglebitëve. Kadi Asad në vazhdimin vazhdoi, do më thonë, në vazhdim si vazhdoi me pushtimin e pjesës jugore të ishullit, si dhe e rrethoi Sirakuzën. Pas një viti rrethim, do më thonë, ushtarët e ti në poshtë një ushtri të madhe të ardhur nga Palermo, që ishte përkrarur nga flota veneciane, e udhëhequr nga një Giustiniano Participazio. Por përhapja e papritur e kolerës, do më thonë, i dha fund këti rrëthimi. Ne, pjesën do më thonë tjetër të këti tregimi për si u shlirua Sicilia, do më thonë, nga ana muslimanve, do ta bëjmë herën e ardhshme për shkak të përfundimit të kohës. Herën e ardhshme do të flasim si Eufemiusi u vra dhe si muslimanët e morën pushtetin në Sicili.